Abetarja për qarkullim. Si me biciklet, trotinet ose skate në vëndet kur nuk ka linja të përcaktuara. Edhe kur vozisësh biciklet, skate, roller, trotinet, duhet të mësosh si të qarkullosh në komunikacion dhe të mësosh mbrojtjen tënde dhe të pjesëmarrësve tjerë në qarkullim. Kur qarkullon në komunikacion duke vozitur biciklet, pa tjetër të posedosh mjete mbrojtëse, respektivisht të kesh kapel mbrojtëse dhe 12 vite të plota. Bicikletën nuk guxon ta vozisësh me një dorë ose pa duar. Kjo paraqet një situatë të rrezikshme në qarkullim, që është e ndaluar me ligj dhe për çdo kundërvajtje pëson dënim të cilin e jep polici. Rregulla e komunikacionit për qarkullim me biciklet është që bicikletisti patjetër të qarkulloj në anën e djathtë të rrugës, sa më afër qosheve të rrugës. Mos vozit biciklet në rrugë pa i mbushur 12 vjet dhe para se ti mësosh rregullat e qarkullimit, mos vozit skejtin tënd në rrugë. Sepse shpejtësia e skejtit është e paparashikueshme për vozitësit. E me këtë e rrezikon qarkullimin normal dhe shton rrezikun për jetën tënde. Mos vozit roleta në rrugën në qarkullim. Veturat nuk i njohin lëvizjet tuaja në komunikacion, me këtë rrezikohet sigurimi juaj dhe i pjesëmarrësve të tjerë në komunikacion. Dhe tani ta përmbyllim. Mbrojtja jote është më e rëndësishme se çdo shpërblim apo dënim. Çdo situatë në komunikacion në për të cilën realisht je duke kaluar ose në lojë, duhet të të çojë të mendosh dhe të vendosësh se është në interes të mbrojtjes tënde. Prandaj mëso, merr kahje dhe mendo. Merito librezën tënde të parë të komunikacionit. Abetarja për qarkullim.